Arben Elezi dhe Adriatik Alimadhi janë dy deputetët më të rinj të parlamentit, të cilët kanë bërë betimin në seancën plenare. Deputeti Arben Elezi. Betohen. Deputeti Adriatik Alimadhi. Betohen. Dy deputetët vijnë nga listat e Partisë Demokratike, ndërkohë që ka pranuar mandatin dhe Ambra Borova, por ajo nuk ka qenë sot prezente në kuvend. Pas betimit, Arben Elezi tha se kishte marrë vendimin e duhur dhe se ai është gati të votojë pronë ndryshimit të sistemit zgjedhor. Pranimi i mandatit është vendimi më i drejtë i bërë nga ana ime, sa kushtetues për mbi të gjitha moral, sepse jam kandidati që në zonën më problematike të qarkut Elbasanit, rrethi 500, arrita të marrë më shumë vota se çdo kandidat tjetër i Partisë Demokratike, duke dalur i pari. Do të votoja me shumë dëshirë ndryshimin e sistemit zgjedhor. Personalisht do të isha për lista të hapura ose një majoritar të pastër. Do të votoj çdo ligj që do të jetë në shërbim të qytetarëve shqiptar. Aktualisht ka shkuar në 98 numri deputetëve në kuvend, ndërsa parashikohet që me betimin e Ambra Borovës, parlamenti do të arrijë në 99 deputet gjithsej.